Gjykata Lezhës ka lënë të lirë 4 persona të arrestuar të dielën në lidhje me protestën e zhvilluar kundër ndërtimit të një heci dhe fabrike ujë në thirrë të Mirëditës. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, më thot se prokurori Frances Ganaj ka kërkuar që të qëndrojnë në burg 4 protestuesit, por pasi dëgjoi palët, gjykata vendosi një masë të butë, detyrim paraqitje 2 herë në muaj në policinë gjyqësore. Në përfundim të seancës gjyqësore, avokati I të ndaluarve Astrid Gjiko u shpres arrestimi I tyre I paligjshëm dhe një formë presioni që ata të mos protestojnë më për të drejtat e tyre. Kërkesa jonë ishte që arrestimi ishte komplet I pavlefshëm dhe I paligjshëm. Më thënë ishte më tepër ishte një lloj presioni nga policisë që këta njerëz herën tjetër mos kërkojnë drejtën e tyre ose mos flasin, se ishte një deklaratë për shtyp. Paska se banor të acaruar që po merret jetë, se I uji është jetë. Në më thonë, bën disa thirrje dhe policia e këthën në protest. Një akt qytetarie të protestosh sot, kur përshojmë që nuk angelur as një lumë, pa u marrë. Në më thonë, gjithshka, nuk e di, në më thonë, të marrë gjithat lumë aty se sa popullsi ngelet pa ujë, sa bimësi, sa kafsh, në më thonë, është një katastrofë ekologike që nuk është vetëm thirrë, faktikisht, është gjithandej, po të arrestohen, në më thonë, sepse bën një deklarat për shtyp, jemi afër një lloj diktature, në më thonë, cila është akuza tjetër, agitacion dhe propagandë. Domethënë kjo është komplet një farsë. Domethënë nuk mund të them politike, po them paktën pa them një eksagjerim I madh nga policia dhe nga prokuroria. Në kohën kur po zhvillohej seanca gjyqësore jashtë ambienteve të gjykatës, kishte një numër të konsiderueshëm personash, të cilët përmes thirrjeve të tyre kërkonin në vazhdimsi lirimin e të arrestuarve, ndërsa gjatë daljes nga gjykata organizatori I protestës Besnik Paci kërkoi edhe një herë që të dëgjohet zëri I banorëve për problemin që ato kanë. Bravo, Gjoni thirrën. Besnik Paci, organizatori I protestës dhe tre aktivistë të lëvizjes vetëvendosje, Etnik Berisha, Endrit Bytyçi dhe Çlirim Gerbeshi, u arrestuan të dielën me pretendimin se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë protestuar në mënyrë të paligjshme në afërsitë të tunelit të Kalimashit në fshatin Thirr Mirëdit, duke bllokuar lëvizjen e mjeteve në aksin Milot Murin, si dhe kanë kundërshtuar me dhunë punonjësit e policisë, duke mos iu përgjigjur urdhrit të tyre për të zhbllokuar qarkullimin e automjeteve. Ndaj tyre janë ngritur akuzat organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, pengimi I qarkullimit të mjeteve të transportit dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik.